Lexojmë një dua profetike. Duaja e Istighfarit. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. O Allah, Ti je Zoti im, nuk ka të adhuruar tjetër përveç Teje. Ti më ke krijuar dhe unë jam robi yt. Do të qëndroj besnik ndaj marrëveshjes dhe premtimit tënd sa të kem mundësi. Kërkoj mbrojtjen tënde nga e keqja që kam vepruar. Unë jam mirënjohës ndaj dhuntive tua. I pranoj mëkatet e mia, andaj më fal. Ngase mëkatet nuk i fal askush tjetër përveç teje.